Historia më e madhe e dashurisë që mbaron me letrën më prekëse. Romy Schneider dhe Alain Delon, dy prej emrave më të famshëm të kinematografisë, mbeten edhe sot e kësaj dite çifti me historinë më drithëruese dhe pasionante të dashurisë. Kur Romy takoi Alain, ishin ende në të njëzetat e tyre dhe ranë në dashuri me shikim të parë, ndonëse mama e saj nuk ishte dakord për këtë dashuri. Romy u zhvendos nga shtëpia për të jetuar me Alain. Pas 5 viteve bashkë, ai vendosi ta lërë të dashurën e zemrës për një grua tjetër. Kjo ishte dhimbja e madhe për aktoren, por gjatë gjithë jetës ata i ruajtën kontaktet dhe dashurinë për njëri tjetrin. Një prej letrave më prekëse të dashurisë është pikërisht ajo kur aktori shkroi për Romin ditën që ajo vdiq, 24 vjet pas takimit të parë. "Të shoh teksa fle, unë jam këtu, krahas teje. Të kam veshur një fustan të zi të gjatë që përfundon me detaje të kuqe tek busti. Ka lule gjithandej, por unë s'i shoh. Do të të them mirupafshim, do të të jap lamtumirën më të gjatë, kukulla ime e vogël. Kështu të quaja unë ty. Si shoh lulet, shoh fytyrën tënde dhe mendoj që je shumë e bukur, madje kurrë nuk ke qenë kaq e bukur sa tani. Besoj se kjo është hera e parë në jetën time dhe tënden që ti ke qenë kaq e qetë, e butë. Je kaq e heshtur, kaq e mirë. O Zot, sa e bukur je. Duket sikur një dorë e padukshme përshkoi me kujdes fytyrën tënde dhe zhduku gjithë tensionet dhe ankthet që mbaje. Të shoh teksa fle. Ata më thonë se ke vdekur. Unë mendoj për ty, për veten, për ne. Për çfarë jam fajtor? Ne shpesh ia bëjmë vetes këtë pyetje përpara një qenie shumë të dashur që duhet ende. Njeriu nuk është fajtor, jo, është përgjegjës. Unë jam. Prej meje zemra jote pushoi së rrahuri mbrëmjen e djeshme në Paris. Prej meje. Kanë qenë këto 25 vite, ti erdhe në Vjenë dhe unë të prita me një buqetë lulesh në duar dhe s'dija as t'i mbaja. Një nga producentët e filmit më tha, kur ajo të vijë që nga ura, ti do ecësh drejt dhe do t'ia japësh lulet. Të prisja bashkë me lulet e mia si budalla, i rrethuar nga fotografitë që përpiqeshin të shkrepnin ndonjë foto. Ja, ti u shfaqe. Kur më pe për herë të parë i kishe thënë mamasë tënde kush është ky djali dhe ajo t'u përgjigj, duhet të jetë Alain Delon, partneri yt në film. Pastaj asgjë. Pastaj unë erdha në Vjenë dhe ne nisëm xhirimet. Unë rashë në dashuri si i çmendur me ty. Njësoj edhe ti me mua. Ndonjëherë pyesim veten se kush nga ne të dy u dashurua i pari me njëri-tjetrin. Numëronim deri në tre dhe një zëri përgjigjeshim, as unë as ti, të dy bashkë. O Zot, ishim shumë të rinj dhe të lumtur. Kur filmi mbaroi të thashë të vije me mua në Francë dhe s'u mendove fare përpara se të përgjigjeshe. Dua të jetoj pranë teje në Francë. Familja jote, prindërit, u çmendën. Unë, francezi që nuk dinte një fjalë të vetme gjermanisht dhe ti kukulla ime e vogël që s'flisje asnjë fjalë frëngjisht. Ne u deshëm pa fjalë që nga fillimi. Ne kishim një pamje dhe buzëqeshje të njëjtë. Pas ca muajsh, unë s'flisja asnjë fjalë gjermanisht, por ti mësove frëngjisht aq mirë sa bashkë luajtëm në teatër në Francë. Të shoh teksa fle dhe nuk ke frikë. Askush s'të ndjek më. Ndjekja mbaroi dhe ti po pushon e qetë. Të shoh sërisht dhe sërisht. E di që je mirë dhe e fortë. E di që kush je dhe pse vdiqe. Karakteri jot, thonë ata, ti ishe e dhunshme, sepse kishe të drejtë. Një fëmijë që shumë shpejt u bë një yll, shumë shpejt. Po qaj teksa ti pushon dhe lotët më bien mbi trupin tënd. Ne ishim e njëjta racë zemra ime, flisnim të njëjtin emër. Por unë jam një burrë, ata s'na kuptojnë dot ne. Aktorin po, por ne jo. Është e pashpjegueshme, një fasadë, një reflektim, ky ankth. Sa më shumë kuptoj, aq më tepër bie. Veset bëhen zakone, pastaj nevojë, pastaj zemra pushon, sepse është shumë e lodhur për të luftuar prapë. Thuhet se dhimbja që të shkaktoi vdekja e David të vrau. Ata s'dinë gjë, ti e doje jetën pavarësisht dhimbjes, ti doje të jetoje. S'e di nëse është e vërtetë që ke dalë nga pyjet një ditë të shtunë. Vetëm ti e dije kur zemra jote ishte e thyer dhe kur vërtet ishte fundi i tunelit, kukulla ime e vogël. Ti s'e kuptove kurrë që publiku të kishte zgjedhur ty. Ti s'e kuptove rëndësinë e të qenit një figurë publike. Ndiheshe sikur të kishin thyer privatësinë. Ndiheshe e sulmuar. Ti e dije fatin tënd. Ne jetuam bashkë më shumë se 5 vite, ti dhe unë. Unë edhe ti, bashkë, pastaj jeta, jeta jonë, që s'i përket askujt tjetër na ndau. Por ne dëgjoheshim shpesh. Pastaj në vitin 1969 ne na bashkuan xhirimet e filmit The Pool, Pishina. Aty takova djalin tënd të ndjerë, David. Pastaj jeta jote, mënyrat e tua, palumturia dhe ankthi që kishe. Ata thoshin, oh çfarë aktoreje, por s'e dinin që në skenë dhe në rolet e tua ti thjesht reklamoje dramën e jetës tënde. Ata s'mund ta merrnin me mend që ti ishe brilante dhe e mrekullueshme sepse po jetoje tragjedinë dhe reflektoje dramat e jetës tënde personale. Ah zemra ime, kam jetuar me ty apo pranë teje. Kur Davidi iku biznesi për ty s'ishte më i rëndësishëm. Prandaj nuk u surprizova as kur më thanë se nuk jeton më. A u suprizova? Kur mendova që s'kishe kryer vetëvrasje, por ike nga zemra e thyer, aty thashë, ky është fundi i tunelit. Po të shoh tek fle. Dje ishe akoma gjallë, ishte natë. Shpesh ti doje të ishe vetëm me kujtimin e djalit tënd të vdekur përpara se të flije gjumë. Të shoh tek fle. Unë jam vetëm. E them me siguri që ti më doje. Unë të doja gjithashtu. Unë të bëra franceze. Një yll francez. Ky vend që ti dashurove prej meje u bë yti. Më thanë se doje të pushoje në një vend të Francës përgjithmonë. Brenda pak ditëve do të vijë edhe djali yt, aty pranë teje. Pastaj do të flesh përgjithmonë këtu në Francë, pranë shtëpisë tënde, pranë meje. Unë s'do të shkoj kurrë në kishë apo morg, yt shoq dhe njerëzit e tu më kuptojnë. Ty vetëm ty dua të të kërkoj falje. Ti e dije që unë s'do të isha i zoti të të mbroja nga turma, nga kjo stuhi, që ti e kishe kaq frikë. Më fal. Do të të shoh sërisht nesër kur të jemi vetëm unë edhe ti. Kukulla ime e vogël, të shoh sërisht e sërisht. Dua të marrësh sytë e mi dhe të shohësh se s'ke qenë ndonjëherë më e bukur dhe më e qetë se kaq. Pusho. Unë jam këtu. Sot për herë të parë mësova një fjalë gjermanisht me ty. Të dua. Të dua kukulla ime e vogël. Alain Delon për Romin, gruan që dashuroi më shumë se këdo tjetër në botë.